Ka lëshimet shumëta në të gjithë procedurën para lidhjes së kontratës me konsorciumin Betel dhe Enka për ndërtimin e korridorëve 8 dhe 10D në Maqedoninë e Veriut, thuhet në studimin e Institutit për Demokraci Societas Civilis të tituluar Integriteti i Vendimarrjes Dështimet Sistematike në rastin Betel Enka. Lëshimet nisin që në fillim kur lobimi për këtë projekt nga kompania nuk ishte raportuar sipas dispozitave të ligjit për lobim. Udhëheqësi i qendrës dhe hulumtuesi i lartë në Institutin për Demokraci Misha Popovic thot se sipas këtij ligji, të dyja palët në këtë rast edhe qeveria edhe kompania kanë pasur obligim të raportojnë një lobist dhe një raport të tillë nuk ka pasur. Me gjithë këtë procedurë, sistemi i kontrollit të integritetit të vendimarrjes është i paaft. Ky sistem është përcaktuar për të anuluar interesat private që do të ndikonin në vendime të tilla. Nuk është bërë asnjë vlerësim ndikimit të rregullores, e cila duhet të zbatohet për çdo ligj. Për ligjin që i referohet ndërtimit të korridoreve Bektel dhe Enka, nuk është bërë një vlerësim i tillë, por është ligjërisht i detyrueshëm. Kjo nënkupton përgatitjen e analizave të shumta për ndikimin e këtij ligji në ndryshimet e tjera ligjore. Rregulloria e punës është shkelur edhe në qeveri dhe në kuvend. Mekanizmi i kontrollit mbrojtës për marrjen e vendimeve të tilla thjesht nuk u ngrit nga askush. Gjatë bartjes së këtij ligji është keqpërdorur flamuri europian. Në këtë është përfshirë edhe presidenti i shtetit, i cili e ka nënshkruar ligjin pas një rezervë dhe nuk ka mundur të nënshkruaj dekretin duke u bazuar në të gjitha këto shkelje të mëparshme, tha Popovic. Për fillimin e ndërtimit të korridoreve deri më tani janë paguar më shumë se 180 milion euro nga buxheti i Maqedonisë së Veriut për Betel dhe Enka, por tani për tani asgjë nuk po ndodh në teren, than nga instituti.